șcula goști în betivrima. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Adă ciumă șta polau, comarița vien vădau. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Kur ta kohem një sinë në çdo të shtun në teatrin tuaj të humorit në Alpazar. Goni, sa mirë që rikthehemi në çdo të shtun me energji të reja. Po, e di që më erdhi pak në mendje pak më parë, edhe që dua ta ndaj këtu në skenë edhe me ty edhe me ata që na shikojnë. Na ndjekin javë pas jave. Po, jam e bindur që mendojnë ça punë gallat kanë këto me humor. Për ne, po, po, çu thon. Po, ça gallat e bëjnë ata. A, tra la la, ashtu është. Din ogonin mundimin e madh, pasionin, dashurin me cilën ne punojmë gjatë gjithë javës, jo vetëm ne, por një staf i tërë, çdo javë në mënyrë që të shtunave të kënaqim ata që na shohin me humor edhe me gëzim, me hare. Agoni? Çao, po bëj lekcion këtu që na ndjekin se si bëhet humori. Nuk shpjegohet humori. Humori ka gjuhë. Ka gjuhë në vetë, ashtë sigur se ka gjuhë në vetë, humori si çdo art tjetër, për shembull fjala. Edhe baletin, ke parë ato. Ta ra ta ta. Wow. Fantastike! Përshëndetje të dashur, përshëndetje publiku im, përshëndetje. Përshëndetje. Jam te masë emocionuar sonte kjo mbrëmje, më kujton një mbrëmje të vitit 1984, kur unë dhe një migje ime, Anna Pavlova, kërcenim baletin liqenim mjelmave. Ajo, naturisht, ishte rësa ku i shëmtuar. Po nuk ka the cila i. Zhermena Bolshoj. Zhermena? Po, i dashur. Po ju, si queni ju? Si queni ju? Agrolaka! Agrolaka, agrolaka. Goni. Gëzohem. Pak e që di që, anë djeni mirë. Mi falem të. Në regull. Po ju, ju, o, një zonjush me duke. Inger, se është mënyrë komunikimi. Më fali, ju këshu komunikoni gjithmonë? Po, i dashur, nuk e di për shfar e ke fjallën. Jo, pra zgjë nuk e kam fjallën. Në regull, në regull. Po ju, zonjush e ju, më duke një, më duke një, më në regull, se zotri. A, falem derit, kam të vendimit. Një zonjush me dëvërtet shumë elegante, a i kini ushtruar baletin klasik? Në fakt, jo. Jo? Jo. Si ka mundësi? Nuk e di asë. Shë me dëvërtet shumë, a përpa kraun kështu? Jo, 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 ashtu, jo, ashtu, të lutem. Kra që ndrojmë për para shpatullave shumë. Iger, këshu pra duart, kështu? Një, një, kështu. Kështu duart, kështu? Një kra me të vërtet shumë i gjatë. Po ku do shkosh kështu, moj vajzë? Ku do shkosh? Shkë lutem, më bëj një piruet, më bëj një piruet. Jo, Iger. A, jo, ju lutem. Sigoni. Kjo ishte piruet. Jo, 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 komplet gabim, ju lutem shumë. Zotri, të lutem një arabesk. Këtu. Bukur, bukur, shumë. E dole nga krau tjetër? E jo, falem derit, jo. Të dashurit e mi, mos u mëlzisni. Jo. Bashkë do të mbetim... Ashtë istë baleti me sa kuptoj, po. Bashkë do të mbetim i të trish trash polka. Trashka trish trash polka. Baleti është dëvuaj tje. Në regu. Pak seriozitet ju lutëm. Po. Meriti është një vuajtje, është një vuajtje hyjnore, do të thoja unë. A e disa qëfar i tha Davidi Goljeti në momentin që do të avriste? E i atë kërcenë. A e di se si e ndau Jozefi detin më dysh? Me një tur zhët e 2-4 atë petit allegro. Emocionuese. Ah, të dashurit e mi, si kur ta dini ju se qëfar është baleti. Vuajtje, vuajtje! Vuajtje, dashur, vuajtje. Vuajtje.
Por, ju nuk mund t'a njihni kur këtë vuajt e të ëmbël, më vjen shumë keq. Pse? Ah, të dashurit e mi nuk jeni të prerë për këtë punë. Gjithë si mos u mërzisni, sepse unë kam një zgjidhje për ju. Po, për shumë? Shkruaj. TikTok. E mbaj mend, TikTok. TikTok. Po, TikTok. Po, besoj është për formatin... Ju, ini pak... Po, është për formatin tuaj, të dashurit e mi. Deri aty mund të shkoni. Faleminderit. Ja kuptove? Po, TikTok. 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 Mësoni u shë... Dashurit e mi, tani kam një brez të tërë për të mësuar, kështu që po largohem nga... Po, shumë faleminderit ishe... Por e mirë këmët, po... Sikur i kishe marrë për rëndia mëndja. Wow, wow, wow. Dërëse, besu hapita me ato, hapita dhe me ty, mërgë. O së të qapar këta më tonë? Një arabesk. Wow, dhe nga nga tjetër, dhe nga nga tjetër? Po, pa tjetër. Wow. Dhe gjaj si një mjellë mund inge. Si patok. Po mirë më edhe patok, mashkull është, njëse si, qiko, unë e kam pasionën kërcimin edhe e pranoj që nuk jam tamam, por unë tentoj, se thuet, më mirë keq se sa hiq fare. Hiq fare, jo, shumë mirë. Edhe jam një zënës i shkëlqyer, këshu kam qënë, që në filim, zënës i shkëlqyer. Zënës i shkëlqyer. Zënës, learner, që i thonë në anglisht. Unë vetëm dëgjoj, kam shumë dëshirë dhe dëgjoj, që kam qënë dhe në shkollë. Shumë mirë, shumë mirë. Mësues sa mirë, por që të mërë dhe një kishit me mësuesit? Të shkëllqyra. Të shkëllqyra. Mësuesit në epin shdo gjë që të mësoni, ama kur nuk arri rezultat, direkt është e tak, duar para, fap shkopin, o, bëshe, o, zbëshe, të qau për? E, kuptoj, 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 po. Po, edhe sot më duke se është vazhdojnë akoma, të kërkohë logari mësuesit, pap në duar. Jo, mërgoni që a thua, zdë gjon si kanë të kërë vëndë? Kemi mësues të pabindur, mësues... Mësuesit cilë? Po, edhe në zëndësit... Me karinke kokës. Mësuesve? Mësuesit, o, duhet të bëhen njërës, o s'ka. Po, duhet se zëvën. E drejt kjo. Në i farë mirë marrin dhe akën tose në hamburë, shko si ka mëshinjën dhe akën, aso të kësaj dite. O, dhe të klasa e të nëzësit tamë? Edhe të klasa jonë, po. Godasi mësosim me karike? Me karike kokës. Ma të rego. Do të ndjekë? E ndjekë. Okej. Nxënësit e Alfazar. E, o profe. Ska radian. O profe, po tani që ke thyër kraune, bëndot ma të kërcimin tënë. Po shumë e budala që këmë e se bëhet kërcimin. Me duar bëhet këtësime, këtësime bëhet me kemë, me edhe me... Umpa, ohohoh... Vitor, po si ndohet dhe nuk shptova, jeri vranë shumë, ju dhëmë... Ua, po në mirë që shptova mirë, se në atë moment kur më goditja i me karike, i vura kraun e djathë, se të më kështëzën qëtë, e, më kështëzën qëtë, më kështëzën në kokë, pamë... Me la, ejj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 j
u thye direkt se me thon drejtën frik kisha thash ku do ja pim kafen profesë. Të kali dhe dhe dështë e biologjistë, të bitë e njërqua dhe të njëdhesh e tëra valqi, se kjo dhe lëshon të shumë cifla, bë, po do t'ju për fatat ditë kësha vën syze si genci, kësha vën par syze djeli, edhe shpëtova nga cifla. Profesor, më fali, po, si ndodhi se ne vetëm zhurmën të gjuam, po se që për ndodhi nuk e mërë. Po krejt aksidentalisht. Ashtu? Vura me një shokun, tua një skedin, tre ndeshe, unë tre ndeshe. Edhe thash, po të në pëse mos i shtoj dhe një ndeshjon, kësa, për të rritur koeficientit, do t'i ndeshja që shtova unë, ajo në la. Pa e në deli. Dhe nësë me vjen këj. Profesor, do t'leket, po ç'lek do t'i ma deli, thash, ro deli. Që të një le milani, thash. Unë i thash, këshu, a një të rëmbyrë kari. O, pa, pa, se u ka i bajme se në ambulancu zgjova kisha për si për profesor Bastriun, që më dheshte qepe krip, qepe krip, qepe krip, vetër qepe, si këmë të mbërë, të tamë. Po mirë dhe shiti, për qëna asole këtë këtë, apo dhëna e përsh në imbëlsir që është që shtove mirë? Po jo me ti, jo na di që tani. Është një panajir, apet një panajir karige shtu, edhe me që do më blini ju karige, e thash mos e kapim si më lirë, prandaj. Më falë, profesor, pëse ne kemi ardhur të blim karige, apo qëfar? Po të ta blini edhe karigen, po sepse të ra vetë do t'i bjuna.
Si të shumë të vetë atje. Lek t'ja pati talqis, lek dhash për ilacet, lek i dhash 20.000 lek ati shoferi cela nafta atë të ambulancës, po unë përse me se tjetë, përse t'vi në punë, këtë t'vi më genci. Po, si la fose shë? Po jo më profes se të më në karige, në thive ti. Po jo, moj ti vaj se se më shoku tuaj karige. Po jo, e nuk është shoku jo një klasës, o profes. Po karige ishte ju, aja me. Oh. Unë për vete nuk paguja asë një lek. Asun. Po si, si, po si s'u vjen tur, po si s'u vjen randi. Po kur goditë në kokë profesor Bastriur, me. Pse paguat karige një, me. E goditë atë vajtë një ambulanca, unë dhe një muaj në spitalaj, me qep e krip. Të kishtë e qëmyri, i thash, do apësh biznes të vogël. Uniki, po ju si të doni, me. Po unë ju lejtë këtu, edhe falemderit shumë. Jo, jo, së kërkoj më përndet. Unë përndet. Si kërkoj në dje, si ju lash pak vetëm ishë se herët në ekspozitën dhe panajirin karrikeve. Si që shini shërumi jonë, ka një gamë të gjërë karrikesh, gati 256 modele. Foj dotë. Më falin, si që shini, me qëfar mund të ndimojmë? Po me dojnë do la, po për karrike kemi ardhur, a ke karrike ti, qërë po më ndimojmë? Karrike, po. Dhe me karrike? Me bank. Me bank? Po me karrike, me se ta bërë, se po të bjen me bank. Doke, me sigurisë do këtë qenë në fabrikës tonë, sepse karrike ajon nuk bërë këtë me kajsh të leta. Ka shtu. Ja, shqyeni këtë për shëmbu, mund t'ja ose gjyroj? Ose shikoj do, po mua ma tregoj. Shqyre, syngjeri është i but, dhe karrike është të bërë nga një metal i fort, dhe është shumë komode. Kur ulesh, këndi sinë se rrin shumë but. Profesor, doni ta provoni? Unë tule më në karige, çikë karige. Jo? Po shko mos i më kanë bërë me karige. Mua më kujton tash karige në dorë. Sa herë u ditën? Po s'ma me të 2-3 herë, pastaj vetëm shumë çonin sy topa jeshil blu, të gjelbër. Edhe direkt në spital. Jo, thash nuk ka. Po një dhimbje. Nuk e bëtu tas atë. Po. Nuk është jona. A shihni? E ka të lëvizshme, është komode. Kjo qenë ka super. Mund t'uash. Kjo qenë ka super, s'ke nevoj fare të lëvizësh nga banka. Ja hedh drejton direkt zyshës. Ta, që njëse këshu. Bravo. Kjo s'ke nevoj të lëvizësh. E keni pa atë video në mund, tropoj. Po, fiksja video tropoj. Vetëm se a ishte, a i bërën goditja motore me atë. Kjo do t'i shkonte shumë. Ka të drejt vajza. Kjo karike do t'më falësh, do t'i shkonte shumë suses të letërsisi, që kur t'a godisnin, t'i vite si me poezi, do me thënë, t'i vite një si flatir. Po falë, sa kushton një karike? Këtu e kemi 250 euro, po për ju vetëm sot, po ama sot, ju mund të merë një këte karike për vetëm 230 euro. Ua, sa shumë ule, o këputë dhe bërë. Po që shkët 250 euro në karike, unë ma që brakushinë me aneks me tera dhe. Po që kini këtë dolarë dhe. Ka të drejtë me këte, po të alqote, se unë e majmë edhe videon. Në mënyrën se si alqoj e i, ajo është fabrika jo. Tere, pa, ma, po të ako disë direkt e këtu, a sa mësu se zdo ishim sot në të shtatat. Por e më fajtë, po ne kemi ardhur dhim karike për drua, po për qëfarë. Duke qenë se ne furnizojmë shumë nga shkollat në Shqipëri, për shembull, mund t'ju jap disa rekomandime nga këto gjëra. Shiheni këtë karrike. Këtë e blen shumë zona e Fier, Vlor deri në Korçë. Është shumë praktike, është shumë i mirë, druri ka ato nyje që e lidh mirë karriken dhe këmbët me njëra tjetrën, ka precizion si karrike. Po. E shef sa lehtë është vajs? E shef sa lehtë? Ma, atë e merrni për vetëm 200 euro. Atë lutem shumë, se do të shkonte shumë kjo karrike, pasaj të matematikës. Që atë e kam zetë dhe unë që ti mbetesh me këtë bamp, e ta bësh alqi totalisht. Profesor, më fajt, nuk të një të flasësht këshu për zyshën e matematikës, sepse ajo është zyshën në ruar dhe shpikon mësimi shumë mirë. A ma leri la feta një këtë, leri se imi të smurë, po të them. Profesor, a ishte si burë, u kërë pash për të parë, thashtë nga paskartë, profesor i ri fizkulturës. Profe, kjo mirë është, me thëmë drejtën, po prapa jo e matematikës, dhe drejtori e dunë këshu me karige hekurit dhe atë pake karikurit. Tëng! Ti gjonë, ndoshta e kap. E kemi me këmbë hekurit. Ku është me janë shumë mira. Zona e kruj, fush kruj. Leje, shkodër këto i kap. I preferoni është masë shumë. Hemo, si ju duket, ashtë, si ju duket. Si ju duket kjo? He me vajsa. Êshtë e rëndë, e? Profe, dila të parë, ata profe mirë. Kush? Jem të rëziti me prapë të dalme. Jem me pëllera ata ti, po të sep. Unë kam zimbje këtu. Po me mua të gjeni prapë, ja me ku e gjeni pronari. Në regullë, profesor, ju duhet të ndjeni mirë në kurrizë, se si uleni dhe si përkuleni. Ore, po jasë ju e ndorën këti që i bën këto kariget, ju me falimentoni si firme, si punon e... Jo, po jasë të shumë kjo, që ju e dorës ka ne, vetëm të kemi fuqi dhe të prodhojmë kariget. Sa duhet e lësh? Atë këte kemi për ju,
po vetëm për ju dhe vetëm sot 200 euro. E ma pas që keni këta shpine. Po si që jenë të orë, po si të bëni një gjithë për shkollën. Po të bëni një durat për shkollën, të thuajt nga filan firme, keni sjellë për shkollën tua. Po e kuptoj, atërën e eci me ide që klienti është mbret, dhe klienti ka shumë të drejt, mund t'ju sugjeroj këtë karrikën këtu, zona Gjirokastër të e ka shumë preferuar. Plastike? Është plastike, e letë, kohote, Vajza, Genci, më falë. Elqon sa më thjesht. Që më duket mirë për atë të muzikës, ma sa është si e embën, edhe ti birë, pasaj ti ti bërë të notat si, do, rë, rë. Provojni me Vajza, është e voliqme apo jo tani? Dërsa metro mund të e? O, Genci, i vidorë. Kjo shumë e letë, kjo thujet kolar. Po prandaj ka të shmim të lirë. Po e mos si bën asë gjë zyshës. Asë një lëndim të vogën, të të një lëndim të këpusim farën. Të marve. Mos qohet më. Të marve shë ditë. Kjo jo nuk bënë. Po kjo, prej druri. Kjo? Po. A, ja, këte ja. Kjo është ekskluzivitet vetëm i parlamentit. E blinë shumë deputetet. Nuk ka ma. Ja, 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 se kjo ja. Zbët. E po nëna duhet një karikë shumë e fortani që t'ja plasim dje këta lëmë në vënd. Po, hop, top. E kuptova, një sekundë. Po he, moj, Gjodi, moj, fol një laf tani në ati, po he tani të së dhe u. Duhet një fort fare, ta mbysin të vonë. Po si shikoj do të mesyra, të shikoj në të shta si e në rini rata. Më palin se ju vonova pak, besoj se kjo është karike që ju duhet. Hop, top. Vazhdojnë telenovela e familjes Korçari që vazhdojnë pushimet në Vlorë tek familja Vlonjate. Javë pas jave, ka ndodhur diçka ndryshe, por se çfarë do të ndodhë sonte, e ndjekim tani. Iku dhe Murati shkret. Nuk thënë kotë, kush ka lindur dhe do vdesore. Hajde mba ëngjën tani, Bë më zonjë dhëndëra, se jam djali e mbëlle, se mi verën asrakim, me një tra e mba shëti. Se jam djali e mbëlle, se mi verën asrakim, me një shëti. Qa bëni ore në teatër jeni këtu? E me zonjë, si e. Sër ka ndodhër me që përna pritë shumë. Po, për qef kemi ardhur me... Vdiq Murati, baba i ëngjës. Se pimverën asrakim, me një tra e bashkë të pim. Vdiq, ore, vdiq, su martua, vdiq. Vdiq, kutare. Po, që më theme, që më theme, aprishe ditën, që më theme. Karla Fos, moj. Kam shëllime. Të roni vetë ti. Po, ule ato komishën, arse... U gjenë, moj, si bëndë të që... Katrani, po vuante me katrani. Vuante, vojti, vojti, dy vite, a e e ditë qoqi. Si tua shpëtoj. Pas ka shpëtuar, vërtet, më zhullime do pristin, besa. Po këto për qaj vura una, po për të ngrën drekën? Po drekën, për të anë drekën. Po drekën, për me të ralafi. Tashi, drekën e sotme do të hani nesër të vakia. Bëni si bëni, hanin do një bure, ka ndej blieni. Jo, jo, më të rë, a vash, si shumë, si jam d'akord, se neve kemi paguar kokër më kokër. Zanë parat që kërkove nga të se dy. Ka të pashpirë që jeni, moj gjanë, më mërë një veshë ju tjetëri ka vdekur, ju më të regoni drekën mua. Në neve, tani dhe ti të një ati enjë. Po të më nësem në lejtë atë dhe. Mërë një veshë ju, më ka vdekur gomari mua, nuk më ka ngordhur vjeri. Si moj. Më ka vdekur vjeris, më ka ngordhur gomari tani. Qo, qo, taku ti vim për ngushullim, qo ti vim për ngushullim. Po për ngushullim, kështu do vini ju, po njeri ju vjeni qik më seriosa. Po jo me motrë me të zezëm. Ajme që se dini. Po dhe të një e kjo qanë me zezë, hesi me, hajde serios dhe qëri. Tuk e të lenë uratën, ngushullime. Falimderit. Ngushullime të roni vetë e qkeku, okej. Falimderit. Të roni vetë. Qërojë fëmijët. Falimderit, falimderit. Forti në të moment. Fort, fort. Shte i mire në gjë shumë... Që në gjë më Murati? Babi në gjë. Bëfaj. Të gabë. Buri mirë, do këtë qenë. Buri mirë. Mirë shkëllë qyërë, ishte ta shtë ti buri mirë.
Mos ta vë vetëm për Muratin tani. 2 metra burf, një laf, ista u vinte pikë. Po go jam, po pse prishi qef në një njerëz. Kur, kur. E dëgjoni të tërë sa te gojë një. Nga një fiu Muratin që prisni kështu. Kush vë? E po ta shikoj. Juve Muratin. Kur vdesi njerëz thon gjithmonë fjalë të mira te ëmbla, kupton? Pasaj ne njojmë e engjon. Ja, engjon. Ndarda, në ndarda, themi ne nga anë tona. Sigur e kanë zirë nga undu. Ue, po tërë engjua, tërë engjua. Fare, fare, nuk në gjejmë fare. Hiç fare. Murati 4 gra ka ndruar. Qar la fosme? Po të se e indau? Nuk i roni në gratë, moj. Ha, sa qefa tërë. Qar qefë tërë? E po sa shme ka ndëruar 4 grade ti tash, se 4 tjeri që s'kam provuar që është gruaja, pra ndaj, mosu më zhjit me ta sa tjeri. Ka keme mua ti, ma ka keme mua ti. Ta ku mbaj gojën dhe ludem. Vrapova, vrapova, po shu ishe shkrojt. Se rezi qëri beqar jeti? Beqar. Qar kua, po të shne këshua, po s'kishte grande nga në tuaja. Po vrapoje, vrapoje, në një ditë e në fuqita shuë. Gjiste shumë, zë qëri, gjiste të rritë. Qëri, kam një motor unë në Tiranë. I ka vdekur burja, saj është e vetani, fiqirie e quajnë. Fiqirie? Bo, bo. Do të ka prezentoj më tërë? Po më tërë. Ala me të fëmre, 2 metra e gjatë, sy boj qëllë si puna tënde, e qarë thua? I ka si mua? Ua, së më mirë, së më kompë me. Sy, ka si ato të tua. Të kalojmë dhimbje njerëve. Ape telefonin ta të gjojmë qatë. Pastaj, ore, pastaj, të kalojmë dhimbje në së turp. Bajë, Tali, unë se a fut kotë. Temën e sem, për të që ditur është kjo jetë. Tali, tali, qarë se ore? Piva kafe sot, në të në pinto me... Ure, qarë se, qarë se, se së të kuptova. Me shprej... Jo, e me lere të ashtë, mos kështë kuptova, tani, korqarë të kemi temën e sem, se kemi si shprej. Ajë, nuk një, të beto. Po, i folat fi që a udhë, thashtë se në shave... Bo, zhutë... Po, nuk si kur më shavë. Po, që kini shti Kalja në fëmije... E, ka një djallë, po lërë, s'ka problem. Fiqë e a vetë është e pa konsumuar fare. E ka reguluar. Po, lërë, lërë. Ke punë si me djallë. E me mirë, të është. Ende. Më faqë që të pyës. Po, këshu e gjatë. Gjatë, rrë, sa të duash. A. E mirë. Po, që nësi ka dhe gjatë jetë. E krevatit e një hëson, thonë nga në tona, të bërë një sojë. Po, dhe e shkur të rotit, ja shiko mua me tashë të qarë, këmi do një gjemi. Jo, edhe këna që njemi nga jetë, apo jo me tashë. Po, bo, një alafos. Femë nëse. Alafos të me të. Po, për të që ditur është jetë atëm. Jetë ashtë femë nëse. Sotë në poshtë atë një rastisi pim kafe të dy. Po lavos të aqe e mblagur, 2 metra burë, do me të në ngrita i dërë kuj vinja. Për e rufiste. Murati një pa 5 ore, pive kafe ti me Murati, në? E me pime... A dhere taku, Murati 4 vjetë s'ka shkelur në vlorërë. Se, në kam nga trondit, jam basë edhe nga uj, brisk ishte sot, brisk. Brisk. Po që shjeta më temë, nëse, a Murati, kërë, fjohët i kam e ondër. Doj ka të shkutra me tin janë gjanë fisnike shumë. Ore, urdhra, betis. Me që rafjala ju ande nga anë tuaja si që anë njerëzit o. Ua, si qajmë. Ne e veti më të... O këndojmë, o rënkojmë. O rënkojmë. Po ju atë fi që audhë. Qani, a rënkoni, a qarë bërë një kështë në atë duke si kur po të gjojmë porno. O të lutëm, tani, do të qani me shkërë shkara, të lutëm se jemi dhe me tashe. Neve këshu e kemi të kishen më të rastë të kënjë. A këto na dali nga shpirtin e nëse bëjmë për... Po i vande nga në tuaja si e kini. A, ne kemi të bukur shumë. Ne marim një, pajtojmë një grua e pagojmë neve. Me vjoli qel. O zë vjoli në qel, ore, të qajo, Kë e qefto vdes është ore nga e qara asaj. Ore, qarë tua, po kemi ligje në. Kam qeni, kam qeni. Po ligje, me parlament jeni në regullë, me ligje. Miratora e nga kuvendin. Po, po, edhe nga këshili Europës. Ojdo, ojdo, ore këshu quet me ligje, po the. E me, taku kam qeni, kam qeni, kam marrë pjesë njërë. Kë qene. Kani, ju si dhe ato kafet unë, ahit një ato qokën edhe. Ore, si janë këto më ziqiri me ligje? Kam qeni njërë unë ti, taku njërë. Del buri në orën një të natës se banjat i ka në fundohë. Po mos o thirë se për kemë rapa dhe. E o mirë. E i tha gruaz, kam frikëruaj unë, i tha jo. Kur vati dhije, u tha që shkjo enza për të vjedhur.
Po vitu, hajo dhe putu brenda, se si e ti për të vjedur, tha, po ikë vitu dhe hajde. Niset këj për të vatur në banjë, dhe gjot një ullurim në mëngjes e gjenë të vdekur. Andaj pajtojnë këta dhe, se duhet të dish dhe vargjet. E disi e qanta ajo brevi. Po ku e dim? Ja bëm një e... E... Për të vatë bënje e munë. Vejtila e se za unë. Një do duk shikur, se u trempë ta. U trempë aju. U trempë ti. E... Tu duk shikur të zunë. E më ti. Vejtila e se... Ave bëse në për hunjë. Domate, kjerën të tonë. Andaj pëdiqë. Jo, po kjo që ka e bukës. Po me bukra i se uzu pshatit të nesmë. Se që ja pe pshatit të punës. Isa me ti. Sa thosh nga ka në... Po lirë të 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 Po ti çke, ti ri, ti do martohesh me viqiriu, ti ri rat, ti do martje vendër tash. Po unë një paqetë me, ku ke? Një paqetë me. Mos e paqetë ti atë ai çike. Ja the shumë rave. Faleminderit. Po. Gushëllime, tron, faleminderit. Ja shiko vetëm ajo, gajë. Faleminderit. Do vjen keq. Ajo e pi kafe në me. Inshallah e pi dhe ajo pas e qërë. Familje një vete, kufto. Po, bolore, flasim e rëtjetër. Të roni e ta kujtoni. E vërtejtë, të roni e ta kujtoni. Po qa, 10.000 leko? Po të cime, i pak të të qëtë. Bua, po jeni 4 veta bashkë me gjithë djalin, të pak dhe një 20 që nga 5 për kokë. E po të ashtë nga vje keshte, ne tani punëtorim edhe ti nga ti qemë që kini këto regula dhe vete ashtë në të... Në të ze, po të ta, doni dhe kupon të ati morë jo? Po të ashtë nga dy të veta e mi se qëri unë a i morë. Dale, dale, po më merë fiqiria, më pra. Uore vla. Iku, iku i shkreti. Qala. Po, ajtë shpëtoj për vetën e vetë. Moj, piqirie, do vish na java tjetër në Vlorë se të kam një surprizë. E, ajde, ajde, të presë. Qërë të të gjoj? Për ta përshëndetit. Dale se ke një përshëndetje na Vlora. Po ka për mirë të shpetën të një, ti mos të dridhe në duarë që. Edhe duarë së më bëjnë. Rëzë qëri. Tiri një në dritare, dhe unë për karshi, të lutem në më një djeqke. Kloze, do në atëgjoj njerëzit turpizotit, të këndojmë në vaki. Ikë motrë, hajde, do presë në java këtu në Vlorë, hajde. Ka se emri zëqë. Ja, kjo ishte ajo, e? Kjo ishte. Si profesion, ta që të lutem. Po, të në ka berë. Si profesion, ka qënë gomiste. Gomiste? Po, po, po. Në gomat e autobusave është marë të rjetën e unë. Të buri në dorë, fiqo! Dhe letëvim të këtë momenti dhe falinderimi. Mi njoja më sakt e atyre që në mbështesin dhe në mënyrë të veçantë dhe speciale për andorin e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj, Birra e Bardh, birë për mishë të vërtetë. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kokë. Asa më pëlqen, më shijon. Më shijon sepse mendoj se është me një jo vetëm një slogan, po lidh bashkon dhe motivon shumë njerëz. Dhe padyshim shoqërohet edhe nga Ui Glina, një jetë me ju. Po, në 50 vjet të Glina, një shije e veçantë. Të paktën unë që jam i lidhur dhe e shoqëroj. Është pjesë e çdo tavoline. Jo vetëm e çdo tavoline, por e çdo individi në punë, në shkollë, në çdo hapësirë të vetën, shoqërohet me ujë Glina, se me të vërtetë është uji i gazuar më i mirë, apo çka dhe me këto vitaminat që kanë dalë tani. A dhe makaronat Misko, Inger. Të preferuarat e tua, por jo vetëm. Më the javën e kaluar që makaronat Misko i bëre ta po, me... Po, pa tjetër. Me mirë shvici. Çdo të djenë, me... shpinë tonë, makaronat Misko nuk më ndonë. Me të vërtet një shije veçantë në çdo tavolinë të familjes shqiptare. Dhe përveç të tjerave, unë do të rriqa vëmendjen. Edhe pak ditë na ndajnë nga eventi madhështor i 17-18 nëntorit që udhëhiqet nga CEO i Agna Group
ose më saktë do thosha mentori, motivusi Vasil Narçi. Është një eksperiencë jashtëzakonshme për çdo i cili ka dëshirë të ndjeki rrugën drejt suksesit në këto dy data. Jo vetëm përfitim personal, por dhe profesional. Në një hapësirë me mbi 2000 pjesëmarrës, është një shkëmbim eksperiencë që nuk duhet të humbur. Vraponi, unë për vetën time mezi po e pres sepse kam dëshirë ta shijoj. Jo për reklam, po se kështu është vërtet. Faleminderit Agna Group që mbështet Alfazar. Debat pazar, pazar, pazar. Mirë se keni ardhur sot në këtë mbrëmje. Të flasim pra pazar, pazar, kolonjë përmet skrapar. Çfarë teme nuk kemi sot? Një temë interesante, një temë... Tani, të të një tema, situata politike në mund, opozita e cila ka vendosur që të zërë sheshet, si që patë në parlamentin, janë thyer 200 ca në karike. Për gjitha, për temën që po flasim, ju keni mundësi të shkruani faqen time në Facebook, mankoll.debatpazar.al.tv. Dhe ngjësisht edhe në adresën time, telefon mund dërguani mesazhet tuaja 069-220. Do më thënë, pra asnjërë mos prisni, regjia në këto momente, shikojmë sa kemi live-in, sa kemi live-in, 1200, dhe vazhdoni në vazhdimësit në më tregoni, po unë nuk marë analist nga këta që dalin në 100 ekrane, unë sot e ka marë nga fshati në Kurveleshit, dy prototipa që përfaqëson njëri partinë socialiste, drrë, jo e pa, partinë demokratike, edhe një partinë demokratike. Socialiste demokratike, ende atëherë do kemi një debat popullor. Do dëgjoni deputat debatin e vërtet, në zërin e vërtet të qytetarëve për gjendjen politike. Regjia sa just 2400, shumë mirë, duke u rritur. Atëherë, në fillim fare, fraqësuesi e Partisë Socialiste, zotin Babo, më vjen më mirë se erdhë. Të faleminderit. E të paqa sa malit? Edhe unë të paqa. Ashtu? Po, e të paqa fasule. Dhe në prajësusin e përdës në po nga Kurveleshi, zotin Qeqis Topulli. Më falë, tërë, Qeqo. Qeqo, mi se erë. Me shnete me nërë qosho, zotin me alkohol. Tani, ju lutem regjia për pare se unë të bëj pyetjen respektive për... Do japim, do më japni insertin numër 7. Regjia, gëri, një për në qikë. Të drejta kushtetuese deputetëve... Sa Liberisha! Sa Liberisha! E o, Luama! Pra, betej deri... Sa Liberisha! E o, Luama, Lull, Boros! Ku je këtu, në mitinje? O që ke barëmbele? Më djonë qamë, s'ka këtu, se të marë për përleske, e të në djerë për jashta. Dakor. S'ka në? Kërri aty a hëngë që këtë të ati? Kërri në qikë edukatë, në fshatë jemi këtë, të rapi, tani. Po më nëjë të rëmemi. Në ashtu, do pjesë unë, ju do përgjigjeni. Unë pjesë ju përgjigjeni, në këshu ndër të debatë në televizion, nuk jemi në lokal. Dakor. Që atë armuti? Tani, ti Qeqo, pjesë unë ty. Babo. Babo. Ashtu. Babo. Atë keqë. Atë duke qenë që ti e profesor i Partisë Demokratike. I Partisë Socialiste. Më falë, më falë. E dëgjove liderin e Partisë Demokratike Reformatore, reformuar. Jetë kjo, po si. Në kush është opinion? Në ashtë ti opinioni për Sali Berishën. Të thomë të drejtën, është një plak që ka rjedhur fare. Më është bërë më keq të plak u mere që thua ti. Rja. E dishtë thomë unë, u thomë më mirë të rria ty,
të majë pozicionin e ti. Po re, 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 për më në Sali Berishën, lash gojnë e të desinfektosh të herë për asetë për më në Sali Berishën. Le që për të për më në shtikëtu, tu, grit, njëllet, grit. Mua, mua, mua. Qëqo, e kur u breka qëtrim të aja dhjef që qa kini dhjerë? E kur u breka qëtrim, për to? Qëtrim, për miqën. Të gjokë të ti, a i Berisha ju, a i bënë mirë të rria tjetë të dalin pension. Gjove se është bërë më keshë të plakumere. Ja kështu. Të rria ti me shoqërinë, të dalë në sabat, pija të kafenë, e të lexon një gazetë. Dhe nuk më përgjet tjetër ai. Gjove, ka pierdhur, ashtë i ka pierdhur. E që... Jo, banale, nuk ka ku të rria ai. Nuk ka ku t'i haje dhe ato milionat që ka vëndi, gjove. Nuk pa ku ka biçak që që. Po përre, ja ke numëruar ti, babo shoshu një milionat, shumë mirë për qeka. Po së shi pasur ai kush do jetër, kush? U e ti, apo ai krimi Leli Sorreles. Ai që ka vjedhur 6 milion hektar tokë, i ka shpënarë në për hajdut. Po, po, për të majtë të bështetë, i ka shpënarë ai. Ai që të bëjtë. Regia, si jemi me virusat? 25.000? Si qëmë, të petë në gëllë. Edhe të gjonë këtu ti, të gjonë këtu. Më sa vesh që një opinga, a që vjenë pushtet prapë Sali Berisha. Mua, mua, mua! Ja kështu. Shënë e këtësi, maruat. E të ndaj, do pjosun, do flisë një. Më lëshuat si qëmë. Ku jemi këtu? Val. E kuptonë për jo? Okej. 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 Bëj pyetje ty, Çeço? Më pyet, babua, babua. Babo, që do të thotë në shqip mua, mua, mua? Ka shtilaj, këthua ti, ne kemi si shpreja, ndi në krahina to, e përdorim shpeshtë, mua, mua, mua. Do me thënë, ku shikojmë në një gjë që nuk ka pëlqenë, kemi mua, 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 që habitohë, e, a, këllu. Mua, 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 se dhja unë këtë në mirë rehu. Atëre, kush është opinioni jëtë për gjithka që e patë veti u si u bërë me karike, me që u zonë, kush me ndimi? E që opinion të japun për të emra, që opinion, për një plak që ka rjedhur, i ma vritosur e që mosur që fillon e shëndra me si hapur. I menerosur. I menerosur, fare. Këti që bënë, ka filluar dhe shikon në nëndra me si hapur, ashtje kujto se do hedhi ramë në pushteti. O, pika burit me një palmën, pika. Pika, pika korqeronë me gjithë të të gjëve. Hol, babo, hol. Hol, babo, shoshonja, pa nuk e di që ju ka ardhur dita. Por, po, i keni dite numëruara. Se në shtira i fillon e i revolucionion, jo për mrapa, po vetëm për para. Kemi parullëna, vetëm për para. Vetëm për para. Vetëm për para. Vetëm për para. Vetëm për para, për para. Mire ke, mire ke, për para, për para. Mua, mua, mua. Këtë gjo zotri, avash, avash ka filluar të bënet i uni që shetan. Të gjove që shetan. Ti, largë të tje. Ti, uni do bënë. Nuk, të gjo këture, zotim e alkon. Sa të ke fyro më gjall, me Sali Berishën do jem. Se njeri më të pasër e më të nërshëm nuk e bënëna. Ja i, a i zot Për turp, nuk të vjene. A i është i pastër, jo po i ka duar të akullore, dhe thua shti. Akullore? Po të nëzori Amerikanë, në grada të shëjtan me boj. Ha, më thua në shti. Non grata, këshmua, non grata, jo non grata. Po, dhe gjo këtu ti, babo shëshunja, këtu do jemi, këtë të thot Amerikanë në aval, në aval o kumanan se të akuzuam këtë ti. Ja kështu. Mua, mua, mua. Mua, mua. Mua ka i kur ma vri u për li. U ka mi kur. E qëtua o ma vri me boj, qëtua. Edhe ti ke filluar të shorë qëndra me sy hapure. Me ndo se do i thot Amerika, na falo sa liberisha se bëm gabim e këta. Bravo. Turp të keq. Turp jezi. Turp. U të ke turp. Ti të kesh turp. Turp të kesh ti, mërë, hajdut. Ma më mërë, maskarej. Vetë vizi, vetë vizi. Ju e keni vjedhur. Ju. Ju të tje. Më falë mërësat me alkohol. Si me non ti. Nuk kanë vjedhur këta. Ja këta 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 derra. Mua, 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 më pjëtje. E qësh ke rëjitur fare, ma vri me boj. Po qësh ke filluar të shoqe dhe ti, e nërë me sy hapë. Qa është jo rëjtja? Ka i, ku na më të kokë. A, jo rëjtja. Jo, jo, jo. Po qësh ke pjëtur fare, që ka me boj. Ti menon, menon se doj thot Amerika sa liberishës, më falë një osa lise për më gabim na. Ashtu. Qeqo, të djelën parat, qeqo. E, një minut, tani mua, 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 mua. Tani drejtoj unë emisionin. Pjesun, juve tani, po i personalizoni debatin. Mua, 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 mua. Mua, mua, mua. Ja, mua, mua. E lëna, Evra, lëna. Lëna, nështi që unezëm nga zidhemi vetë, qdo ti nështi që nërhyk tu. Dhe gjak të ti, ma shejtan. Dhe gjak të. Gjusë më në Tiranës. Aja dhe dhenë në rritën. He? Ja. Po kullën pra pa Palatit Kulturës. Aja dhe djali të. E sole gërdesin këtu. Mua, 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 mua. Po një më dhe të janarin, e sole. Mua, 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 mua. Edhe nashti, nashti do të dalë që palagu në kjo dërëgje. Mua, mua. Atje,
ati në burg do kalbesh qën mbir qëni. Mua, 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 mua. Shpate, i vrat, shpate. Mua, mua, në ky. Dëgjoh këtu ti, dëgjoh këtu. E di ose do ti. Të të nop një boksi ati tuaj të parlamentet qëq. Ja shtu e do ti. Do pështi, do pështi. Boksi nuk e zuri atë tonin, po zuri atë. Azi mirin tuaj, dëgjove. Një tingo pur një dhe ulin menere ati. Mua, mua. Dhe duke 27 masana, që qo. Njeri sy, jeri në dena dajt, jeti të nga tropor. Qo qo presna ju, i vrat. Bit, babalarve kriminel, ja këta jeni ju. Po të gjohë këtu ti, babo. Ti, pari të përfondosh të burg, bërë vesh, ti. Pastaj gjitha ta kulisht të tu komunist. Kush ha darra, ma në përgjithsi pastaj. Jo po kush ha dhe salator. Po ri, i vrat, ri. Ri se kur flisni ju më vjen të nëzirë, që kam grën të nëzirë, ja këshu më. Zire, nëzirë të nëzirë që dhe shpirti në të jetë. A fa të rastika, për ku... Dorp nuk e shetan! Mërë të shetan nga atje! Qështë të që pulua për jo? Ma ua të bërë. Mua, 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 mua! Mua më të lëve në buzë dhe... Hulli bërë, hulli bërë! Në qëtar të mundit! E në faqë? Mua, të në... Hulli në dalë... Sa vju s'kemi? Duket pëllëma se më gjëllon të dy në janë. Budonej, populli që më ndurë, trap njëri me trap dhe mua mua dhe ti, e mua mua dhe ti. Bendi pas Saliberisht e Diramës. Budonej, të goni punën të uaj, aldin të uaj. E dhe talin trapin me reju. Sa vajtë në kajtë të përshë? Atere, që kajnë dhe përson mesajnë e fundit, mua, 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 hajde, më busho. Nja shtinaj të nga falë se e muartëm të rëmbyve. Shënë nga më rritë me plëmë, mua, mua, mua. Të kërkojmë falje, nja shtinaj këte mesajnë e fundit, atë ja thomi me këngë. Me këngë, trakojmë qikë që debatojmë në fundë fare miqë, se emisionim, apo jo. Ashtu, ashtu. Uar mik, të ma maqke në, e ta kthej borgjin kur t'ja marrë gjvet. Ja, tu përdoj, bu. Ma ke borgjë. E ta shpërblesh sa më kokë të ramës burg. Ua, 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 e fort shumë, ishte kjo. Shumë e fort. E mirë që mi, po kjo ditë s'ka për të ardhur kur. Në shumë këtë berishtë të dhe njëherë, ti hapë të ti, pas të kitoni, të gjove. Gjove, thuaj. Këndoni, tani. Hajt, në qoni këndani, në këmë qoni këndani, në këmë, du në këmë këndani. Jurë do. Hajt, në këmë këtë qoni. Hajt, apërë, hajt, në mbaj edhe unë isa me ajtë. Ri, e në këntu. Do të ri. Hajt, e këtu, apërë. Këshu këndani, po pësërim në ka një gjithërë. E po, shtu e do kënga, shtu e do kënga. Mua, mua. Jene gati. Gati. Qiptar unë, shqiptar time, pësë u e pëdë ti, sepse ramë dhe Berishë, kemi ne gjami dhe kishë. Shqiptar unë, shqiptar time, pësë u e pëdë ti, sepse ramë dhe Berishë, kemi ne gjami dhe kishë. Bolata të kënë shëndenë, punët mbarë letë ju venë, zdua majër uja zdjelë, ata kemi djelë në qelë. Bolata të kënë shëndenë, punët mbarë letë ju venë, zdua majër uja zdjelë, ata kemi djelë në qelë. Sepse ramë dhe Berishë, kemi ne gjami e kishë, si për mua dhe për ty, i varë fëro bre kresur ti. Sepse ramë dhe Berishë, kemi ne gjami dhe kishë, si për mua dhe për ty, i varë fëro bre kresur ti. Ja të kënof të zëmra, dhëm të gojë. Ta bukur një... Ile, sa e me vjusa? 127.000. Mua, mua, mua! Zonja Puma, me sharmin e saj, oratorin e saj, ka bërë për vete shumë të reja të cilat kanë interes të madhë të zgjedhin dhe të vazhdojnë në shkollën akademin e saj. Prandaj, sonte do të ndjekim Akademia Pim.
përshëndetje. Mirë se keni ardhur në Pi Academy. Ju shoh kështu të buzëqeshur edhe shpresoj që do t'ja kalojmë shumë mirë së bashku. Kështu që besoj që në fund të këtij trajnimi, ju vajza edhe ti djal, gjithë do të keni mundësinë që të më falenderoni për shansin e artë që po ju jap për t'ja dalë në jetë. Kështu që konsiderojeni këto një investim për të ardhmen, dhe thon këtë, ju premtoj që në fund të trajnimit, gjithë investimin do t'ja u kthej mbrapsht. Kështu që letë fillojmë, edhe nuk e di nëse ka ndonjë pyetje si fillim. Zysh. Po? Kur thoni se investimi do të kthehet mbrapsht, do të thonë do na kthehen lekët mbrapsht. Çunge, ke kuptimi vetë ti vajz. Ha? Nuk e di në se ndoshta nuk isha e qartë, ha? Kur flas për investim, flas për investimin ndaj së ardhmës tuaj. Nuk e prisja që biseda të banalizohej në këtë nivel, kështu që nuk bëhet fjalë për të dhënë, lek mbrapsht apo ku ta di unë se çfarë. Por ky është një investim për të ardhmën tuaj që ju vajza, ju bëheni vajza të mençura, vajza të arritura, vajza të suksesshme, që mos jeni vajza çip, që kur të vi makina e parë që u kalon para këmbëve të hipni, kupton qoftë kjo Golf 4 apo nuk e di se çfarë. Kështu që vazhdojmë. Keni ndonjë pyetje tjetër? Më fal, a do bëhemi më të mira se shoqet e klasës? Po, dashu, në përfundim të trajnimit, besoj se ti do të kesh mundësinë që të bësh një menaxhere e shkëlqyer e zërit femëror. Ndoshta do kesh mundësinë që të bësh edhe pak si unë, që përveç drejtimit zërit femëror në publik, drejtoj edhe një emision televiziv politik dhe gjithashtu drejtoj edhe këtë akademi, nga e cila e them me bindje, se nuk do nxjerr servil konformist, do nxjerr djemë vajza, cilët kanë ide novatore, cilët përfaqësojnë një brezëri i cili guxon përpara të drejtës, guxon aty ku e kupton që është shkelur digniteti i vet. Kështu që edhe nuk fshihen pas gishtit, më kupton? Kështu që po. Pas cilit gisht? Pyetje drejt ti djalë, ha? Si quhesh ti? Poku. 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 Oh, në rregull. Po, Poku, do të bëhesh ti. Do të bëhesh. E shoh ke parametrat, natyrisht edhe me punën time, por do të bëhesh. Po ne do të mund të prezantojmë në televizion? E dashur, ajo që mund të them është që spaku, duhet prezantosh së jashtëmi, minimalisht në lartësinë e vlerave që ke së brendshmi. Ti ndoshta nuk e kupton tani, por gjithsesi, në fund dhjetorit kur mbaroi gjitha kjo, e gjitha do të bëj sens për ty. Do të thënë 2 muaj zgjat akademia? Po, 2 muaj. 2 muaj dhe në një akademi, misioni im në këtë akademi është që të kaloj sa më shumë djeme vajza të talentuar, djeme vajza që kanë dëshira në vërduar, sepse nevoja e vendit është ullëritse për njërës si unë. Andaj, unë ka marrë përsipër një mision superior që imperativi momentit më dikton. Më falë, po a do mund të bëhemi deputetene? E dashur, spari, duhet bëni share faqen Pi Academy në Facebook, dhe së dyti, të vetëm që intimidimi dhe kompleksimi janë po aq të dëmshme sa edhe deliri. Me leje? Po, urdhëro. Mund të na jepni një shembull? Patjetër, po, ha? Patjetër mund të jap një shembull. Hajdeni njëra nga vajzat le të vi. Po, vajzë tash. Në fakt ju tek libri juaj Koha për politik, keni thënë që nuk ka rëndësi se si je, por rëndësi ka se si ndihesh. Pra nuk ka rëndësi në çfarë je femër apo mashkull, ne jemi gjithë njerëz. Njerëz jemi, po. Po ku më vjen mirë, më vjen mirë që pas ke lexuar librin. Sigurisht. Edhe më vjen mirë për ty djalë apo ose vajzë, nëse do. Si duash. Mirë, atëherë po ku po thoshim që intimidimi është parimi thelbësor, ose do sulmosh, ose do të sulmoj. Kështu që ne sot do të mësojmë pozicionin dominues. Këmë të hapur?
Hapi kom. Është shumë e rëndësishme që ti të dish se si të hapësh kom. Hapi më shumë, hapi më shumë. Zysh, e dim në fakt si mbajnë këmbët hapur se kemi shfletuar edhe ne ca leksione. Nuk kemi pa gjë, dhe më thonë. Sa punuar. Është çështje vizioni kjo, ndoshta nuk po flasim edhe për të njëjtën gjë. Kështu që poku edhe një herë mbaj edhe pak më hapur poku, mos ashtu. Kjo gjendje kështu, kjo posturë, tregon që ti qëndron i guximshëm përballë çdo sfide. Edhe me këmbën mbledhur kështu, nuk bien sy, më kupton? Dukesh i pasigur, dukesh sikur do ecësh me hapa të vegjël, thon, po këtë çfarë duam këtu? Shkoj atje, kupton? Ë, me hapa të tillë, kështu që poku kjo është postura që ti duhet mbash gjithmonë poku. Më pëlqen poku. Mund t'i mbyll këmbët më pse? Jo mësuese një herë para, mentore. Mund t'i mbyll këmbët mentore? Po, mund t'i mbyllësh poku, mund t'i mbyllësh, mund t'i hapësh, mund të bësh çfarë duash ti sepse në fund fundit ato janë këmbët tua poku. Shko poku, faleminderit poku, faleminderit që ndave me ne. Le të vi një vajzë tjetër tani, nuk e di kush nga ju ka dëshirë. Pa. Ose më mirë, qëndro e dashur. Do të shojmë pak qëndrimin ullur. Se është me të vërtet shumë i rëndësishëm kjo edhe në një bised. Tet a tet, si kjo. Për shumbu, nuk duhet qëndrosh kështu. E frikë, si qëndrojnë ministra dhe sot, me si sigur s'kam parë diplomat huaj me së... Qëndrosh kështu. Këmba e majtë, hidhet mbi të djathën në këtë mënyrë. Bravo, vajzë. Bravo. Po, dhe pas çdo 2 minutash, ti bën bisht bisedës. Dhe... Shumë bukur, mirë. Po, lutem, a e kam bërë mirë, po ta bëj edhe një herë. Gabim. Bërë pak si Osman Taga, po gjithë të ti quhet. Edhe atë fjalën, gabim apo jo, nuk e di përse e the, mos e thuaj kur, sepse gabimet e dashur janë investime. Janë investime dhe në fund fundit ato janë të tuat. Kështu që vetëm ti duhet i lexosh, dhe vetëm ti duhet të reagosh ndaj tyre. Që të jem e suksesshme si ju. Po. Sa herë duhet i hap dhe të mbyll këmbët? Po, dashur, ajo është diçka krejt personale, më kupton? Mund t'i hapësh sa herë duash, mund t'i mbyllësh. Tregosh posturën tënde, personalitetin tënd, nuk ka asnjë lloj gjëje atë kjo. Mentore? Po. A të viju? Po, patjetër të vish. Hajde. Ne do shojmë diçka tjetër. Si quhesh ti? Elisa. Jo, vajzë, shiko, ulu ti atje më mirë se do shojmë diçka tjetër. Mira, tani do të vazhdojmë me një ushtrim të radhës. Kush do të vi? Mentore. Po, e janë. Kushton 100 euro. Gjithke jeni zoti, jorga gji Nuk shë provoj zogu ti, e bese këna gji Kote gjithke jeni zoti, jorga gji Lere se u qemenda Po tërboj, përshëndetje, si jeni, mjene mirë, uroj Uroj të keni mirë, bombit gjitha të keni mendje në vend Unë pa qemendo Kam një javë që nuk mbidhë sirin, dhikja për gjumë, balova. Kam shtepin aty të universitet. Kërkoja të flia gjumë, nërë në 4 të mëngjezit më lëshon një piskam hoxha që ka gjithur me më shtepin ti me gjamin, u vrit a vrit ti në kemë. Ora ki hoxha, s'ka pun tjetër në pik të mëngjezit u lëret, me vabë shkoba ti të gjamia, në të të një burqa kërkonë. Do pes që kohëgjën ti themë, ule pak zërin, pëse mërtet? Nuk ka hoxha ti, tha, është e zani, tha, po është me disk. Beto, po ule pak zërin, këte flenë gjumë, tha, që be? Ule respektoj, falu, si të duash, por jo, u këtheva në shtëpi. U këtheva në shtëpi, sa të mërët e gjumë, sa të roku, lisësha, në ora 7 e mëngjezi, kur ja e ding-dong,
prifti i kisha. Universitet, unë gjithë për me vrap. Ti lutesh, aman, derman, te lutem, mos i bjerë me e këmbanës. Shikoja ishte rrethuar, po restauroje kisha. I thash me falni, zotri, i thash njerit ati. Kur kisha është restaurim, kur shi bje këmbanës? E kemi me disk. Ka beti tu. U ktheva në shtëpinë, në konqe, kthe me dalin di policat e bashkisë për parë. Ku shkon me thamë? Në shtëpinë time, dakord tha. Ku e ke? Këtu të stadiumi, thash, të universitetin e kra. Do t'i bjesh nga filoqyli, thash, të është e blokua rruga ka aktivitet bashkia. Ti bjesh nga filoqyli, kam shtëpinë këtu 200 metra, dhe jo, do ikit me të minat të fusi një shkel në bithve. Te beja, mora bithve me vete dhe i rrash anel nga filoqyli. Të beja, lape me ata, ta vajta thash, do fle në momentin që vura kokë në jastek, se që i vuri një atje gruaja tek banja, një në ato të flokëve që au thonë atire tharsëve. O gruaja i me embel. Po i që atë lesh se vdikja për gjumë fike, duro budalam me tha. Duro se di orgjesa të shtri flokët, kam në aktivitet. Sa mbaroj në orën, di thash te fle, te marrë vete në rëgaci se për punë nuk besha. Se ku shi vuri dorën ziles në derë, Bizze, rrua, ape, Jorgaki, ape dashuria ime, ape një t'i këderën, po mua me gjete, si urdronë, vajta me vrap, e apa, urdëro, i thash ati shënderë, me falni tha, familia Struci, jo i thash, familia Poloj, jam bila derë, vajta ushtriva, sa ushtriva, zrë përsëri, o grua, shko ape ti derën, Jorgaki, jam duke regula fitiren, shko ape ti derën, gjithë njevra, vajta tjetër. Urdhro, ishte një zonjë. Qa kedhash, qa kërkon kënë banë një orë zilën. Vi nga i stati, të bejmë të nësus. Po i thash, me pjetë, qa e tim dhe mo. Kafsh jam, brapin bila dhe. Qa bërë shumin në pas. Thash të flej, orga që të mbledh vetën. Vura kokën në estek, sa po futesha në endra të bukura, që të futesha ashtu të shikoja të beja një gjumë të thellë, kur filloj polici. O, që me bere, dhe jove, dola në dritare. O, polic, po këtu të është pja i me bërë, fërë. Ja kemë, thamë, o gomarë, ke bërtet. Nuk me shikon që trafik të vinë makinat rotu, si ta bej lemsh, me ndonë se i bje për kje fërës, i kërë mbushu. Me fali, thamë, që jam qiteta. E po thash, ta një si do që tjetë, do je pa ti do flej gjumë. Sa po vija kokën një nësikaj, po më mërte dhe gjoj gruan që me thotë se duhet të largojmë do ikë me ca shoqe. Ndërko, një si dridhje të mërshme që erdi në poshtë, dhe tundi shtëpintime me gjithë palatë. Blë. Unë dhe ta vijë, grua, tërmet! Mos u qëtë të bulalada. Po ndërtojt palatë këtu në ekra, dhe është një në ato makinerit që bëndë bëldam. Dola, të shikua, qëfar ishte? Një gje e madhe sa divin që a kje godiste e tokën pa me shirë. A shumë me vind të kejtë për tokën, ta të kishte e zë si do ullirin të... Buldam. Shte beja, si mund të flia. Ora 7 të mbremjes, i thash gruas kur filon e kur mbaron, kitha këtë pun ka natë e ditë. Dhe gjove, qa të bej, do mësosh më tha mua, mos bej ne vrakot se mërzitesh, bej stres për vete. Pura kokëm thash do flej gjumë deri në 4 të mëngjesit që të ullërasi hoxha, të venat të diskun atje. Sa i vendosa kokën, thash ajde një endra të bukura të jurgajit, të flej, duat të flej, listet të torë, duat të flej, 90-torë, të flej, papushimo të ngopem njerë me gjumë se vdikja muajnë të koka. Kur dhe gjoj njerën që gjiron të makinën atje. Bet! Zbrita me vrap dola në shesh në Tereza ku shikoj. Nga në Tereza, atë Skënderbeu, berë si kur ishte për gara me automobila. Qa betë këtu i thash? Gara me retro cars. Po le t'jen retro, si të duan të jenë? Që me duhet? E shë aktivitet bashkje, mos bërtit kosë. Ato makinat ke venin e vini. Au. Deri në orën 3 të mëngjesit. Në orën 3 të mëngjesit pa berë një orë gjumë në 4 fillon dhe hoxha. Disku. Në orë 7 fillon të prifti, ding dong, fute disku ti. Kurse ki 24 orë, shlap shlup. Bera, do vete të ankojnë në krye ministri. Sa vajta atjem të ta iroja, mos kërko kotë se e dirama më te për brezë së sari në zirë. Do vete të parlamenti.
Koqidova, në moment ati kishin këta të opozitës, po protestonin dhe këta, Berdita dhe unë. Ati me kapën ata të gardës, zvarë më hoqën, në ndojken. Ka betë, unë ku të protestoj. Sinqerisht nuk di ku që temë. Qa the, Lalieri edhe Kjuan Tiran Moderne, po unë, ku ta gje këtë sintime? Me thëj! Përta ka marrë në një alpaza. Përse, po të pakten të flej një orë. Më jep një leje, aman, vetëm një orë, pastaj filoni dhe ju shlap shlup, shlap shlup, shlap shlup. Te flenë në mbrapa, a ti me keni. Tani lëshoja të Jorgaki, Jorgaki, se nuk me plasi. Jorgaki, Jorgaki, pa si vajti kjo punë, të ju lova u këputa. Po ama, i kam gjetur të gjitha llojet e brekve dhe do hapë muze. Po, breket në konë e zogut, me radhë, brek të zogut, brek të enverit, brek të berishës, edhe brek të ramës. Ja, këto janë brekët që vishni në fëmrat në konë e zogut, pra brekët e zogut. Se si imbalin në tokë? Nisë, unë që mua përqen t'i bëj muze gjërat. Pastaj brekët e në verit. Jam të man. Pastaj kemi brekët e berishës. Brekët e mirë, qka? I lala, kur më tham brekët e ramës. Se ku qëndoj, se kuptoj fare si vishen këto. Jo dhe brek të ramës, dhe hap muze, dhe hap muze. A të jenë këtu këto, edhe do t'i themi dhe në emisionin tim, do t'i tregoj këtu, por bëjt vetëm këj emision. A më ndimon të shumë sureli, po budal, se nga është duket, se nga vjenë rotu një zot e di. A mërë sureli të bëf mamaja që më bërë e mua kështu gjysëm një... Bende! Për ku jemi, më me ku një si këmë fërë... Dhe gojën e qenë, bëj gati qenë një të panë këtë të këllë. Më shku të putë në dy, pa. Aja, mëme... Mëme, zëti mes, mëme... Sorel... Më kujtë të femirin e banë mëtë, kur isha i vogël sa një goricë, më mbaj e kokën gjithë ditën në cica si një mërë si vëngë. Po, mosu bëj budala se si e i vogël, tani në more frimën në vore, për cicje ti tani... Po të 20 vjetë, martohë të mbledhë mëndjen dhe unë, të më japësht një mbesa, të më japësht një nip, të i kina kjo botë unë pa u bërgjyshe. Me si për... A more surel, more surel. A fati ime, po... Me se për më rek feri këtë punë, do të mbush prerin për lët një për e dhe mbesemi. Lape. E të i rigulloj punët, mi kam rigullu gjonat, do bëj dy binjak për njëherë. Qili miqër, mame, me një godit. Po, mame, qa mame ma vria, me luk të zbrazur, shumë a ke bërë, shumë mirë, dhe vetëm e shtynë, e shtynë. Që gëllë? Po, duha dhe unë të të lëndise me një fëmi të vogël. E shtynë, e për mirë, mame, shikoj se e vidurimi të erdi fundi. Qërën për kësi kam një surpriz? A, tani më lërë, mos lozë me mama, tani. Qërën se kam një surpriz, të lutem qërën. Ha, që do më bërë? Ve Fërë, bëllë sëtë... A ta një surel, të pëftë të mamaja... Mës hep... Prit, mës hep... Mës hep... Hep! Te-te-te-te! E gjendë do të këshësht! E gjendë do të këshësht! Si në anë a jonë më në janë... Gjendë, hep! Në rëndza e njëzë e lezetit? Je, nuk e ke gjithë. Manzuraja e kimetit? Je shumë lakë. Pa mos më lodhë në manë, tani që është e jonas edhe dërë dëndës, kë kështu në anë a jonë janë. Kë është e me heja, mame. Fati jetë sime, mame. E shikanë. Kjo është nusja shpiston të një tutje. Qëfar? Për...
Zonja Fiqirie. Zonja Fiqirie, një sekond, një sekond. Zonja Fiqirie. Zonja Fiqirie. Zonja Fiqirie. Jemi mirë. Mëmë. Më qetsoa, u qetsoa. Dhe la tenë, shiko, e. Dhe ke kanga gëzimi, me kanga gëzimi. Ja ku e ke, nëse fringë tre si kur e ke ndëruar. Kem qese, mi kem qese, sa e bukur është. O, të rëshma nërë, do nërë mama. Po këtë më gjëtë të silje në shtëpi. Si të quaj në zotrote? Erve he, veke më të rasin shkurt. Sa vjetë që o veke? Jam 53 edhe në kërkim të dashurisë vërtetë. O mirë në dashurin e vërtet që kërkon këtu e gjete dashurin e vërtet. Ti 53, këtë 38. Shikon se unë e kuptoj e duke te pa besushme. Po kur pash djalin tuaj, e di si mu duk. Kur hyri me ato sy të qiter, të pafajshëm. Më shiko që, e, për koktate kam pëtë në gjithë lagjën e vekes, e di si thonë, është vajzë për të pirë në kupë, luma e dhe që do të fusim brënda, sepse këtë nuk thonë, që djallit e marinusën duhet të ketë cilësit e mamas, pra ndaj thonë, në gjanë pa bënë. Cilësit të një atë vetë ma po që ka në zoti ka. Që thumi mëme, për të dhja, e di si jenë, që, që, pek, Po tani, mos më që rëndit mua. Qo, pak të duja, qo. Mos të më mama. Qo në këm. Ju jeni një lojmi pra na e duun këtë, se jeni të dy si një pika ujës. Ha, ku të më qo, qo? E di, për të shikosh nga mbrapa, jeni si dy pika ujë. Nuk të lojë cila është bytha jote dhe cila është bytha vekes, mame. U të bëmë shagro, për në marit drejkit, mudala, debil. E ka nga që është humorist. Qa punë bënd ti? Unë jam biznesmen e umën. Kam një biznesmen e umën. Umën, qa është umëni? Grue, grue, mëmi, grue. Kam një fur buke, mu të bryli, byrektore dhe pasticeri bashkë. E di si bën byreket kë mëme? Trepish, gishtat, mëme, bilis, edhe lullzim basha, aty të byrektore a veke si ble byreket. E di tja për si? Zonja, një është di, nuk e di. Êshtë e vërtet, të lulli aty, por nuk ka rëndësi kjo. Dashuria nuk s'qalohet. Aty e besova dhe vetë kur pash që pa folur, vetëm me një shikim, rash në dashuri me djalin tuaj. Po, ke qënë e martuar e tjetër? Jo, jo. Ua, e martuar nuk kam qënë kur, e fejuar një 10 herë. Ku njojtët ju, ku njojtët? Unë po punoja si zakonisht e këfura. Kur shot e këtera, një 2 metra djalë, me atë shikimin 1.60 m, me atë shikimin e ti fëminor, unë dë shkabër ma dje do hoja, aty thash moj motre vetme që ky është i imi, repit. Qëse e mirë është një, qëse e bukur është, mi të të bëbinjak, mi të bëbinjak. Po në kjo bëbinjak ti? Pipsi që ke? Po kjo është në moshë në të tëmë. Këtë ngele sa zanë kjo, më shpet me të të mëmushka me barë, se sa kjo. Me falë, por e kam gjallë të vetëm edhe. Edhe mamaja ime më ka vajzë të vetëm. E, po që të themu? Më Pushot, thash, nuk bëhet. Më vjen keqë. Unë e dija që kjo që ty nuk do të pëlqente, por unë erdha thjesht për respekt. Ne tani po hikim dhe Sureli do jetoj me mua. Qo? E për këshin ka jetaj me me. Unë do jetoj me veken, sepse veken është jetaj ime. Këpëtën ti e për si këpëtë? Po, sa këne kjeni një orë jo që do bashkjetoni? Sureli, par tje në mëngjes. Sa mëngjes një ishte me të vjetë gjyms? Po, se qojem herët edhe. Edhe do bashkjetoni për 2 ditë njoje? Pe, të fesh, kështu e ka jetë e mëme, ka shpirti imë, zemre ime. Shtë gjeti, mëj piqirije, shtë gjeti. Piqirije? Urdhëra.
Un po hiki. E, pitni, e me me për lëkume, me nuk i nxore nëse s'lëkume. Nuk ka nevoj. Jo s'ka gjë, po me që ishte si takimi t'il t'i bëj një dhurat mamaja, se nuk kam pëse ta nxjerë duar bosh. U dhurat. Oh, të bekët të vinë mirë. To janë ato të kohës së zogut. Bravo, e shikoni, mbanë mund se jemi në një moshë, thuaj se. Po ju ndjekon, ju ndjekët të... Oh, miru papi. Miru papi, shimë. Ke fanë që... Surrejnë po të presë. E dhe zimë. Që ma bërë e këtë të keqët, të mëftë mamaja? Po pakë qupa ka lartë të poshë që më kape atë. Me me këshë ka gjitha. Unë për i këtë një, e në të pyet një zia për mua, i thëni që u martua. Këto ishin titujt kryesor të faqeve të para të gazetave, të atyre që kanë mbritur në studion time në 7, pa 7 në 7, bile 7 minutë për para. Lidhemi me korespondojnë të ta në për efe, Tina nga Vlora, Tina! O, Qefri! Kamo e Tina! Po ku je, o zëmra, o jullë bote, o lënë karote! Lere me të ashtë nga thua ti të shka për Vlorën, të lutem të ashtë, se ti e di me zi të presim. Po, të them unë ty për Vlorën, a thua i Tina në gjandë nga Tirana, se këti nga Vlora e kemi fshirë fare neve dimrin si stin. Qarë thua, Vlorën? Mure, nami zi, po them. Restorantet plot, hotelet plot. Well? Italishtja shpallet gjuhë e dytë zyrtare në Vlorë. Italishtja në Vlorë? Po italianët ka mësuar nga këto zakonet edhe... Dikono. Apo përdorin dëtyret? Dëgjono, ore, ore, pse më shkëputet këzëri gjithmonë mua? Po ju me tina unë të dëgjë shumë mirë, po, folë, po thoshe që? Do të japi vlajë jotë një super lajmë. Po, më tina me zipo presin, ha. Për 10 vite në Vlorë do barazohet numri i italianëve me vlonjatët. Çfarë thua për çish ky lajm moj Tina? Ë? Është lajm shumë i sigurt. Ashtu ë? Po si gjuhë zyrtare si mbas te do jetë edhe italishtja dhe vlonjaçja. Po po, të dyja. Ashtu ë? Po mirë, këta italianët Tina kanë mësuar nga zakonet e shqiptarëve apo përdorin ato të tyret? Italianëve faktikisht ju pëlqen çdo gjë nga vlonjatët. Po. Sidomos sharjet. Cilat? E, thot një miku im italian se ti e di shumë kam shumë njoje. Aha. Ne thot ai përdorim çdo lloj sharje, të bëfsha këtë, të bëfsha atë, me një bëshpije, me nën e motër, po nuk dim kuptimin e sharjes vlonjatëshe të bëfsha udhët. U, të bëfsha udhët. Ishte kryeministri Shqipërisë po, në Vlorë. U bllokua lungomarja, trafiki pa parë. Ashtu është. Del njëri nga xhami makinës. O ta ashtufsha mu në lungomare, thotë. Po. Tina. Po. Po dhe një farë të drejtë e ka, duhen shtua rrugës, se po vazhduan këshu, do të dalë në njerit në thotë, u ashtu emisionin. Falenderit, Tina. Jo, se ka, ja, ashtu. E, kujdes, Tina. Unë të falenderoj që ishe pjesë e programit. Atër e kalojmë në Gjirokastër, Makbule, si më të gjonë? Përshëndetje, Gjefri! Përshëndetje! Si u gëdhit, më pasha i bulet, më shpirt i bulet. Po ku jemë më malukat i bulet, ti? O, idhë që ndritë sa baun. Po ku jemë që i bidhë, ku je? Makbule, shqip, shqip, të lutë, në jemi në emisionin tim, 7 për 7 në 7. Që shë e fjallë që the? Që i bidhë? E, qarë është? Nuk e kuptom më, Gjefri. Ha? Po je pasha i bulet, më pasha. Po në fuaj një qka për Gjirokastër, bulle. Po shtë të modë is bulja ti më për para, më pasha. Këtu në Gjirokastër është një feste madhe dhe amburisin so kachet e ka dhe dërëmet. Par djetë në Gjefri, në eri kremlisi për vizit, më pasha. Po e ndoqe në përmit... Me qutira, shtë të thot bulja ti a më par. Erdi vizitoj sheshin, punimet e sheshit të qeqos atje. Edhe pju pasaj u ka venis me di mullat, kupton? E qfar? Me ti mullet, më pjo kafe. Shkjo vullet me ti, Makbule, për shqip të luta dhe njerë. Me di flamurët, më pasha. A, me di? Flamur golemi ki që kemi, a, dhe flamur bimja ki që kishë. Më kupto me ti krijetar dhe pasha. A, i që ka qenë, të kuptova, Makbule.
Dëgjo, besoj dhe kryeministri dha këshilla për, ë? Po, çaflet, më pas ashtu të them edhe Isaj. Për atë bum turistik që pati Gjirokastra këtë vit. I mbajti atje në kafe këta, tani rokanisi një di orë këta, di krijetarët e vet. Kule. Sa i zuri muhabeti, e kupton, më pas ashtu. Faleminderit, Kule, po. Diçka për Halloweenin, si kaloi në Gjirokastër festa? Shumë bukur Jeffrey, i vi, ç'të të them, u bë këtu në kadrë me këtë tashë në Sokaqe, një fest jashtëzakonisht e bukur, shumë bukur Jeffrey. Mirë, Bagul. Unë të falenderoj që ishe pjesë e programit. Të përshëndes Bulja, të puth, që i bidhi i Bulës, të puth. E bolë, ma Bulët, është i bosë në asitë nga ekrani. Atere kalojmë me Pushin e Tiranës, Pushi. Mirë më njësë, Jeffrey! Po ku je, Pushi se më tremë, thasë i Jeffrey. Mirë më njësë dhe gjitha ta që në ndjekin në 7x7 me Jeffrey. Mirë më njësë, Pushi, ja, që do themi për Tiranën, që lajme kemi? Oh, Jeffrey, vetëm ta shikoj e festën në Halloweenit. I, sa bukur, Jeffrey! Tirana plot. Tu, e? Lokalet plot e për plot. Ua, që të të themë, mo, Jeffrey, që të themë, ore? U, eksitova fare, mo, e kuptoti? E di si më duke, Jeffrey? Ha, Pushi. Sigur isha në një bot me skafshëve të egra dhe po shëtisja mes skeleteve, Jeffrey. Wow. Me kosore, me kamzhik, me atë shkopin e shtrigës që i hypë dhe të ngrenë hajër. Qa kënaqësie, mo, Jeffrey. Pushi, ishi veshur me roba të frikshme, kështu, po, a? Kurse unë vetë, Jeffrey, u bëra si një mace e egrë, e kuptoti? Mace, Pushi. Urdhëro? Jo, si mace, po më abit, Pushi. Po, dhe qëpar... Si një mace e egrë u bëra dhe kur kaloja aty, më vindë të ullur asë. Qëloni, qëloni, qa galatë, Jeffrey. Bravo, Pushi. Pushi? Po? Po, a godit e gjekë, te po të fyës. Jeffrey, unë me afton të kemë... Qepin plot, pas taj ti e din që leku ngrenuin për pjet. Po, sigurisht. E që më doli një ari, Jeffrey. Ari? Një dy metrosh, që të këfem muskuloz. Ua, Jeffrey, dësh më përpju të tërin. Ja. Edhe këshu, Jeffrey, pas taj pjesën tjetër, më vjen keq, nuk kam çfarë them, sepse na e prishën të gjitha atmosferën të budallën të parlamentit. O, Jeffrey, këtu është për të hikësh fare, po qatë bëjë se kam gjetur dashurin time. Ashtu, Pushi, po kush është kë? Ariu, pra ariu, po s'po i gjetë do, te kuptoti? Pushi, që komo zhjeno ju i kështë dhe mund. Faleminderit, Pushi. Ju pafshi. Faleminderit që ishe në emisionin tim. Atere, pa më vërko, mësafiri im në studio, avokat. Përshëndetje, bukurashe, është një klasikë që vi kondaktarë të kërë dhe në fundit. Bukurashe, dhe që të thoshe, avokat? Pa, në më falë, ne ishte, do më thënë, ga bim në shprej, kupton, se mua kryesisht, më fëtojnë femra, ka më nësisht, kënajsi, urime, Jeffrey, shumë bukur, mirë. Kënajsi që i e pjesë e emisionit. Gjithashtu edhe për mua, faleminderit. Faleminderit, avokat. Ju shikoj që vazhdimisht jeni të pranishëm në për shumë studio televizive. Bile ka raste brenda ditës edhe dy herë në një studio, avokat. Kërkesat të mëdha, ju ftojnë, apo jo? Shika, tani, kuptojnë se ose jam këto për më bete pazari. Edhe, nuk diskutojnë, dhe kam të dure para shikimet që kuptojnë. Gjithmonë ju ka ndalë, se ja fusë një portës nga njërë, avokat, po që në si ka? Jeffrey, shika, nërë, nuk duhet kemë dy njërë barësisht. Shika tani, shika. Shtetë bashkuat Amerikës, ashtu është, kanë investuar 120 milion dolarë për rëndim këpëndonëve. Ashtu është. Iko, edhe, Berisha, Betar, edhe, Iko, Ikon, klasa politike, pastrata, është një sistem i ri, glavarja, këta, pa më thoi, falë, një sekundë, një sekundë, në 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 Një vëdhjetë prokuror në Amerikë, në Washington. Por qa i këllat? Por qa i këllat? Por mësa një të qëllat? Por qa i këllat? Mua bete? Ara, si që ka thënë edhe, si që ka thënë edhe latini. Lupus acasis andamases. Ada, ja, është, e këmaroj, s'ka është, nuk ka këthi brapa,
Avokat, kështu analiza politike po thuaj se bëni në çdo studio televizive. Ajo do të kisha dëshirë në emisionin tim 7 pa 7 në 7, kurioz unë dhe teleshikues që na dëgjon. Diçka fërkon e lirë, si e kaloni avokat? Me shkime, me ledzime, me poezi, histori. Njëra këtë komptar, pa dhe... Pa, një shkruan një poezi? Pa, pa dhe... Sërë që shko, Gjefri. Be fasti. Në momenti kur ti, kur je me i femër, atëri është me poezi, se fjala gëdhën të gurin, e komptar apo jo? Se femra, do në përkëdhele tja fjala dhe, komptar, e kur një mashkull me botë, e kopëta në fund fare, pish ishe verë. Avokat. Se që, shika, falë. Po. E këtë dy atë është prej kineze, kush nuk busqesh, nuk ka drejt hapi dy qanë. Po mërë, në mërë, është amë, edhe kopëta në, që që, edhe kërë një botë një vërë, Avokat, se dhe kone kemi të kufizuar. Pa, urdo, pa, urdo, jo i kemi uftuar dhe. Ka marrë të tani, shka dhe për të pjesë, dule. Emisionim ka qapësir, ka ju, lutem të shi. Urdo. Ajo që donja të dinja, një poezi ekskluzivisht për emisionit tim 7. Ajo, poezi? Shka, shkë poezi e fundit, që kam bërë... Përndet, përndet, duha ekta për... Për, shka... Nuk mund të lezoj të atë poezijë, o në gjopë se nuk e i femër dhe. E i femër dhe nga të svojë, ku të alë. A dhe në të isoj fjalla, do s'fi dhe. Nga doli nga mendja. Regjia! Vajzën të lutem. Në këtë avokatë. Ko është? Ja, erdi është. Këtë gjete për poezin time, është poezin e gjatë. A shu është, po në mëngjes avokat këto kemi. Po e mi dakot. A dhe më kërëshe. E, a mund të ullet në prejnë tim? Po pa tjetër avokat të po. Ure. Tani, shka. Se poezia... Ja, do. Në i sfond muzikor avokat, apë s'ka nevoj. Nuk ka problem, s'ka problem. Po të lezoj. Poezia titullohet Jam këtu. Ko jemi? Jam këtu, është poezia titullohet. Jam këtu dhe s'jam atje, s'jam i martuar asive. Jam këtu dhe mandje ngritur, kam para, po s'jam i ditur. Jam këtu dhe jam i pasur, por pushtet e ndërës kam hasur. Jam këtu i fyr, i lëndor, marrë kitarë për të këndua. Jam këtu kërkoj liri, por të brëndshmet, ja, por së brëndshmet djejt e ndi. Jam këtu ku do kam rarë, Po në mëndi jam i marë. Jam këtu, këjti pa pun, s'ka problem, do lëp edhe unë. Jam këtu. Me ty. Me bukare. Tani, imaginojë se qëfar, e këta që shka këton dhe ke vajza këtu apë ja. Jo. Avokat. Urda. Ishte knajsi për mua që... Edhe për mua, shumë knajsi. Edhe për ta, shumë. Pesa nuk do nga mungosh në premisionet tonë. Urda. Dhe nga mëngosh në nëmë. A shme tjarë, këta e rëtë doni. Këto e... E kështu të dashur miq, ne mbërritëm në fund të mbrëmjes sot. Me uroj që të keni kaluar sa më bukur dhe të keni qeshur sa më shumë. Ritakimi në radhës do tjetë mbrëmjen e së shtunës, si gjithmonë, ora 21, këtu në ekranin e Vision Plus. Me qënë se jemi dhe në javën e partë të nëntorit, ju uroj shëndet, humor dhe një muaj sa më të mbarë. Natë një mirë!
Thank you.